Ndodh të kapet pas traumave aksidentale, kur një hemoragji nuk ndalon me gjithë përpjeket e bëra. Bëhet fjalë për hemofilin, sëmundjen e gjakut që zyrtarisht e vuajnë 254 persona në Shqipëri, por me shumë gjas ka ende të pa diagnostikuar, sidomos ndër format e lehta dhe të mesme. Faktikisht, unë kam diagnostikuar, sepse kam një vit që punoj në këtë qëndër, në tre fëmi vitin që shkoj, tre fëmi të rinj me hemofili. Dhe për fat keq, ta ka qenë hemofili e rëndë. Një nga fëmijët kishte kryer vaksinën në moshën 2 muajsh, dhe në vendin e vaksinës ai kishte një hematom shumë të madhe dhe erdhi këtu me një super hematom të këmbës. Një rast tjetër i kishte kryer circumcizio ose siç njihet nga populli synet. Dhe pas synetit, pas një ndërhyrje kirurgjikale, pra mund ta shfaqin këta pacient. Hemofilia është një çrregullim i pikësjes së gjakut, ku gjakderdhja mund të jetë gjatë nga çdo organ, por kryesisht ndër artikulacione. Problemi është për këta persona sepse prezenca e gjakut në artikulacione ju shkakton atyre dëmtim të artikulacionit. Me pasoj vështirësi në ecje, bëhen invalid në drejtim të lëvizshmërisë artikulacioneve. Për të sëmurët me hemofili të tipit A, marrja e faktorit 8 që mundëson piksin e gjakut është jetik. Prej disa muajsh tek 60 fëmijë ka nisur trajtimi profilaktik me këtë faktor. Do të thotë, në qoftë se deri para një viti ne i trajtonim pacientët vetëm për rastet e hemoragjive apo hemartrozave për pranisë së gjakut në artikulacione dhe i trajtonim sipas protokolleve me një numër të caktuar ditësh, tashmë neve këtyre pacientëve ju ofrojmë trajtim 3 herë në javë ose 2 herë në javë në varësi të gjendjes së hemofilisë të çdo individi, me qëllim që ata gjithmonë në gjakun e tyre të kenë një nivel të caktuar të faktorit, që në rast se do të vriten, do të kenë trauma, atëre duke qenë prezenca e faktorit do të reagojë njësoj si një individ që e ka këtë faktor në mënyrë të natyrshme. Fatkeqësisht tek të rriturit sasia e kufizuar e faktorit nuk mundson këtë profilaksi, por ata vazhdojnë ta marrin në bazë të nevojave. 1 në 5 meshkuj lind me hemofili dhe sëmundja trashëgohet nga nënat e djemt. Tirana mban numrin më të lartë të pacientëve, ndërsa Shtrirja kap gjithë vendin. Pandemia bëri që për pacientët në rrethe, faktori të aplikohet në spitalet rajonale.